Ju përshëndes të gjithëve nga edicioni orës 15 këtu në Top Channel shohim titujt kryesor. Në pranver nis zhvendosja e të pastreve të tërmetit nga çadrat në shtëpitë e reja. Janë mbi 10.000 persona që jetojnë në çadra dhe kryeministri Rama tha se ata do strehohen të parët, ndërsa të parat që do rindërtohen janë shkollat dhe spitalet. Në Durrës janë 460 pallate që kanë marrë dëmtime nga tërmeti. Në një prej tyre u dha leja më 14 dhjetor për të nisur punën për riparimin e kolonave të dëmtuara, ndërsa do të bëhet rindërtimi i mureve që u rrëzuan nga lëkundjet. Pas 2 refuzimeve që mori më herët presidenti Hashim Thaçi, i ka dërguar letrën e 3 të ftesës liderit të vetëvendosjes Albin Kurti. Takimi është për në orën 10 të ditës së fundit të këtij viti dhe presidenti do konsultohet për të mandatuar kryeministrin që do të krijojë qeverinë e re. Në pranver nis zhvendosja e të pastreve të tërmetit nga çadrat në shtëpitë e reja. Janë mbi 10.000 persona që jetojnë në çadra dhe kryeministri Rama tha se ata do strehohen të parët, ndërsa të parat që do të rindërtohen janë shkollat dhe spitalet. Brenda vitit 2021 synohet të bëhet strehimi i të prekurve nga tërmeti dhe që jetojnë në shtëpi me qera. Kryeministri Edi Rama nga e treta mbledhje e Komitetit të Rindërtimit shpalosi objektivat për sfidat e vitit 2020. Objektivi është që brenda vitit 2020 të gjithë ata që sot jetojnë në fshat, që për arsye legjitime nuk janë spostuar në sistemin e qerave në zonën urbane dhe thjesht kanë kërkuar një çadër dimërore në oborët e tyre, duhet futen në shtëpi të reja. Asnjë nuk mundet dot ta lejojmë, ta lëmë që të kalojë vitin e ri 2021 në çadër. Ky është objektivi i parë. Ne do jemi gati që me hyrje me pranverën dhe fillimin e pranverës, marsin, maksimalisht marsin, të fillojmë të bëjmë spostimin e familjeve që jetojnë në fshat, në çadra, në shtëpitë e reja. Brenda 9 mujorit të parë të 2020-s tha kryeministri duhet të rindërtohen shkollat dhe spitalet, ndërsa deri në fund të vitit 2021 të kenë filluar akomodimet e banorëve, që sot janë me qira. Ministri Blendi Çuçi bëri një bilans dëmeve të evidentuara deri tani nga tërmeti, duke theksuar se rreth 6.000 qytetar kanë përfituar bonusin e qiras. Në hotele sot janë 3.613 banorë dhe në çadra janë 10.225. Gazetari Top Channel Marin Mema bashkë me organizatën Rrënjshqiptare $1.6 milion të mbledhura ka nisur të investojnë në ndërtimin e shtëpive. Ne kemi filluar punën në një shtëpi të parë në Tapiz, në Bashkinë Kruj. Më shumë për treguar se ndoshta njerëzit sot kanë nevojë për punë dhe më pak fjalë. Në tryezën e Komitetit të Rindërtimit, Marin Mema ngriti shqetësimin e akomodimit të studentëve të Universitetit Bujqësor të Kamzës, shqetësim të cilit ju përgjigj kryebashkiaku Erion Velia. Këshilli Bashkiak i Tiranës ka miratuar një bonë qeraje për ta, që është në vlerën 6.000 lekë të vjetra, ndërkohë që tarifa mujore në Universitetin Bujqësor në konvikt është 35.000 lekë. Pra, ne tashmë kemi dhënë një bonus për jo qytetarë të Tiranës që është thuajse 2 herë sa tarifa. Në Durrës janë 460 pallate që kanë marrë dëmtime nga tërmeti. Në një prej tyre u dha leja më 14 dhjetor për të nisur punën për riparimin e kolonave të dëmtuara. Në këtë pallat ishte edhe Donald Jorgoni. Ky është pallati i parë në Durrës ku ka nisur riparimi i kolonave të dëmtuara nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit. Po bëhen disa lloj përforcime kollonash, si duke i shtuar ato, ashtu dhe me veshje nga jashtë. Këto janë kolonat e reja që do ndërtohen, ndërsa këtu, po të vazhdojmë drejt, kemi përforcimet e kolonave që ka filluar tash të ngrihen.
Në ditët e para pas tërmetit, Top Channel ishte në këtë objekt së bashku me pedagogen e inxhinierisë ndërtimit Ulieta Bozo, e cila bëri një inspektim nga jashtë. Nëse s'ka dëmtim në kolonë, sidomos ka të parë, s'ka fisura, çari. Me rakun e kam, në qoftë se kolonat poshtë në katin për kanë çarje, s'ka formë. S'ka asnjë dëmtim. Dhe e dyta, në qoftë se ka dëmtim të hekurit të kolonës, ai është problem. Në fakt forcat prese më të mëdha i ka momentit i ka në skajt, forcën prese e ka në qendër, dhe në qendër, prandaj po të është çarë në qendër, në katin e parë është problem. Leja për ndërtimin e këtij objekti është dhënë me procedurë të përshpejtuar nga Bashkia e Durrësit në 14 dhjetor. Pallati është shpallur i pabanueshëm dhe nuk jeton askush. Aktualisht puna është ndërprerë për të rinisur pas pushimeve të vitit të ri. Me përfundimin e punimeve, ndërtesa do të kolaudohet për të marrë lejen e banimit. Në Durrës janë rreth 460 pallate që janë vlerësuar si të dëmtuar rënd dhe procesi i rindërtimit do të kërkojë kohë jo të vogël. Nga ana tjetër, përveç lehtësirave për të marrë lejet e rindërtimit, punimet do të përjashtohen nga taksat. Pjesa e dytë nisi me miq tan special. Luan Kapaj është zjarfikës i Bashkisë së Vlorës dhe ndër të parët që shkojnë në Durrës për të shpëtuar banorët e zënë në rënojat e tërmetit të 26 nëntorit. Ai arriti të shpëtonte 2 persona, ndërsa sot ishte bashkë me ta ndërsa u dekorua. Luan Kapaj është nominuar nga Top Channel si personazh i vitit. Votimi i vijon ende në faqen e Top Channel deri nesër, kur do të shpallet edhe fituesi. Këto pamjet e zjarfikësit vlonjat Luan Kapaj duke shpëtuar jetë njerëzish në rënojat e këtij pallati në Durrës do mbahen më gjatë. Lufta e tij me kohën në misionin e kërkim shpëtimit u kthyen shumë shpejt në simbolin e sakrificës dhe solidaritetit në ato ditë errta për Shqipërinë. I ulur pranë dy njerëzve që pa të s'do kishin parë më dritën e diellit, Luan Kapaj u nderua nga kryeministri Edi Rama. Jam shumë i privilegjuar në këtë moment. Jam shumë i prekur që jam pranë teje sinqerisht, sepse në kushtet e jetës përditshme njerëzit si ti dhe që janë jo 1 e 2, po janë mira e 10 mira në Shqipëri, janë thjesht në jetën e tyre dhe ne rrallë ose asfare i shohim në vlerën dhe rëndësinë që kanë për punën që bëjnë. Më shumë se sa krenar, kjo medalje mua më bën krenar për 2 qytetarët e mi që sot janë bashkë me ne, marrin ajrin e kësaj toke dhe shikojnë dritën e këtij dielli. Unë do të shërbej popullit tim deri në momentin e fundit të jetës sime. Luan Kapaj është nominuar nga Top Channel në sondazhin Personazhi i Vitit 2019, rezultati i cilit do të mësohet mbrëmjen e 31 dhjetorit. Rreth 8500 kapsolla e 200 fishek zjarr janë sekuestruar në të gjithë vendin pas kontrolleve të policisë në mjediset ku tregtohen dhe magazinohen mjetet piroteknike. Kur duhen edhe disa orë nga nata e ndërrimit të viteve, policia ka shtuar kontrollet për lëndët piroteknike duke sekuestruar sesi të ndryshme. Pas kontrolleve në Pogradec dhe Kuçov janë sekuestruar afro 500 cop kapsolla, ndërsa gjatë javës që kaloi në të gjithë vendin janë sekuestruar rreth 8500 kapsolla dhe 200 fishek zjarr. Janë proceduar penalisht 4 shtetas dhe 3 të tjerë janë proceduar administrativisht. Në zbatim të urdhrit të 3 ministrave numër 661 datë 13/12/2018 për ndalimin e hedhjes në treg të lëndëve piroteknike dhe fishek zjarrve dhe përdorimin civil që rrezikojnë sigurinë publike, nga strukturat e policisë së shtetit në bashkëpunim edhe me shërbimin zjarfikës, ka vjuar kontrolli i pandërprer në subjekte të ndryshme dhe tregje me shumicë dhe pakicë, me qëllim evidentimin dhe sekuestrimin e lëndëve piroteknike dhe fishek zjarrve. Gjatë javës që kaloi janë kontrolluar 4345 subjekte dhe janë konstatuar madhra fishek zjarre apo lëndë piroteknike. Si rezultati i kontrolleve në qarqet Dibër, Tiranë, Gjirokastër, Korçë dhe Berat, janë gjetur dhe sekuestruar rreth 8500 kapsolla dhe 200 fishek zjarr. Në lidhje me këto raste janë proceduar penalisht 4 shtetas dhe 3 të tjerë janë dëshkuar me masë administrative nga shërbimi zjarfikës.
Me qëllim që nata e ndërimit të viteve të kalojë pa probleme për sa i përket lëndëve piroteknike, policia e shtetit fton qytetarët të denoncojnë në numrin 112 dhe në komisariatin digjital çdo rast të tregtimit apo përdorimit kapsollave fishek zjarreve apo çdo rast të palishmërisë. Viti 2019 po mbyllet dal nga dal dhe të gjithë në orët e fundit të tij bëjnë një bilanc se si ka qenë ky vit. Gjatë 2019-s të gjithë kaluan momente dhe sprova të forta, por çfarë mendojnë shqiptarët? Juli Ristani ka pyetur disa prej tyre. 2019 po mbyllet dhe secili prej nesh bën një lloj bilanci se si kaloi 365 ditët e tij. Dikush u gëzua me ardhjen në jetë një fëmije, dikush me një fejes apo martesë, pati dhe nga ata që përjetuan ngjarje jo të këndshme. Megjithatë, ti dëgjojmë bashkë se çfarë thon njerëzit. Tani gëzuar baklavan, si ishte 2019 për juve? Kam feju mbesën. Gjithë mirat. A keni bërë të mira dhe për të tjerët? Burri pensionist, shkoj atje, dorëzoj për tërmeti. Cila nga ngjarjet të ka mbetur në mendje në 2019-ën? Tërmeti. Tra mos na e kujto 2019-ën se kemi pas fatkeqësira. Inshallah 2020, në shtëpi pa le tërmeti ishte tjetër, thellë mbi bish. Ky 2019 mos ta ardh kurrë. Me këto shqetësime që kemi pasur, me këto tëmete që na kanë rënë, me këto ekonomi të dobërt, çfarë të themi? Më ka djali nga Italia, kjo është ngjarja më e madhe për mua, që nuk na la vetëm dy pleqve. 2019 unë për shembull kam martu i gocë, e çuni kam fiu. Mirë kemi majtë, s'patimi probleme, për tërmet nuk patimi problem. Më lindi djalë në nipi, më nip, u gëzova shumë, fëmijët i kemi në punë, nipat i kam në punë, çdo gjë, po më dhimbë se në ata që u vranë u ashu. Në tërmet, në shtëpi nuk kam në gjë të keqe, gjithë të mirat kam. Inshallah më mirë o birë, këta që janë në çadra, këta që u kanë prishur shtëpijet, inshallah rregullojnë se janë gjuna. Si kaloi ky vit? Bollëk të madh kemi pasur. Në erdhë keq për viktimë atje. Pra 2019 do lidhet me tërmetin vetë? Me tërmetin dhe me varfëri. Martua kushëri im, edhe me notat kam qenë shumë mirë në shkollë. Pas ke patur një vit shumë të bukur? Po. Në ditët e fundit të vitit, televizionit Top Channel realizon një sondazh duke i pyetur njerëzit se si ishte 2019-a. Kështu që pa humbur kohë na tregoni se çfarë 2019 patët ju. Ndërsa fëmijët kanë urimet më të mira për vitin që po vjen, ndjekim Kristi Gongo. Ndërrimi viteve është periudha më e bukur, sidomos për fëmijët. Magjinë e festave e ndjejnë veçanërisht ata që besojnë te babagjyshi, që presin me padurim ardhjen e tij dhe marrjen e dhuratave. Të vegjëlit besojnë dhe përshkruajnë mënyrën se si e mendojnë ata baba Dimrin, se ku ai largohet ku mbarojnë festat. Besonte babagjyshi vitit të ri? Po, besoj shumë. Është shumë i mirë se gjithmonë sjell dhurata po shpemës. Vetëm ata që sillen mirë, se ata që sillen keq nuk meritojnë gjë. Po nuk janë në gjë, ai nuk na i sjell dhuratat. Unë besoj. Është magjik. Fluturon me drerët. Edhe në porocaka sjell disa dhurata në pemë. Baba gjyshi është i veshur me një kostum të kuqe, me rryk të zi dhe me mjekër të madhe dhe një kapuç. Ai shpërndan në dhuratat me drerin rudol. Ka mjekër, ka rroba të kuqe, ka kapuç të mëdha, ka slitën në drerën. Edhe hetën shumë shpejt. Nga vjen? Ndoshta nga qielli vjen. Nga Poliveriut. Po si vjen këtu? Me slit. Ka elfët, ndihmësat e tij dhe ato ndihmojnë. Unë kam kërkuar thjesht t'jem e lumtur. Vjen nga Debora me selitën e tij dhe me drerët. Unë kam shkruar një kartolinë që lexonte për lodrat dhe dashurinë në familje. Gëzuar. Pavarësisht se nuk mund ta shohin babagjyshin, ata kanë kuptuar se nëse je fëmijë i mirë, në fund shpërblehesh, dhe ky është mesazhi i festave. Për të 15-in vit resht, në qytetin e Korçës është zhvilluar parada e babagjyshave, e cila ka mbledhur shumë fëmijë.
Parada e Babagjyshit nuk ka munguar edhe këtë vit në Korçë. Babagjyshi ka mbledhur në qendër të qytetit 10 vogëlush, të cilët janë bërë pjesë e kësaj atmosfere festive, ndërkohë që urojnë festa të gëzuara për të gjithë. Për 15 vjet Babagjyshi ka dalë gjithmonë në qytetin e Korçës në mënyra të ndryshme, ndoshta edhe më shumë se kaq. Ne jemi korçar, por jetojmë në Tiranë, edhe Orgi ka për herë të parë që përjeton paradën e Babagjyshit. Atmosfera ishte shumë festive, edhe pse pak ftohtë. Ishte dhe u kënaqëm shumë. Ju nga vini? Nga Korça. Keni dalë të herë tjetër? Po. Gjithmonë ka qenë kështu. Janë shumë të kënaqur edhe fëmijët. Më thanë në nipi dhe mbesa nëna tha të dalim tha, se vjen plaku i vitit të ri. Pas parakalimit simbolik që u organizua për të 15 vit të radhazi në qytetin e Korçës, fëmijë dhe prindër janë mbledhur në pazarin e vjetër për të festuar së bashku, por edhe për të shprehur dëshirat e tyre për Babagjyshin. Në kutinë e dëshirave, vogëlushët e Korçës dhe jo vetëm kanë shprehur dëshirat dhe urimet për festa sa më të gëzuara, ndërkohë që atmosfera festive është ndjerë në të gjithë qytetin për orë të tëra. Pas 2 refuzimeve që mori më herët, presidenti Hashim Thaçi ka dërguar letrën e 3 të ftesës liderit të vetëvendosjes Albin Kurti. Takimi është për në orën 10 ditës së fundit të këtij viti dhe presidenti do konsultohet për të mandatuar kryeministrin që do të krijojë qeverinë e re. Nuk ka ende një përgjigje nga Kurti, por më herët ai ka refuzuar duke thënë se nuk ka ngut. Ky reagim i tij është komentuar gjërësisht si një lëvizje për të fituar kohë në mënyrë që të vijojë bisedimet me LDK-n që kanë mbetur në ngërç për çështjen e presidentit. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka ftuar sërish në një takim konsultativ liderin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti. Më herët Kurti ka refuzuar edhe 2 ftesa të tjera të presidentit Thaçi me justifikimin se nuk ndodhej në Prishtinë. Ai pati thënë para gazetarëve se agjenda e tij nuk mund të bëhej aty për aty gjatë ditës, duke pohuar se do të takojë Thaçin, por se jo me urgjencë. Në bazë të kushtetues, presidenti i Republikës i propozon kuvendit kandidatin për kryeministër në konsultim me partinë politike që ka fituar shumicën e nevojshme në kuvend për të formuar qeverinë, në këtë rast vetëvendosje. Por lideri i vetëvendosjes Albin Kurti tha ditë më parë se datën nuk e përcakton presidentin. Ajo varet nga partneri i koalicionit qeverisës LDK. Të dyja partitë edhe pas shumë negociatave nuk kanë arritur një marrëveshje për bashkëqeverisje, por pas deklarimeve të Kurtit përmes një postimi në rrjetin social Facebook, kryetari i LDK-s Isa Mustafa tha se partia e tij nuk cakton data për krijimin e qeverisë. Datat i cakton subjekti që deli pari në zgjedhje, ai që merr mandatin për krijimin e qeverisë, ka shkruar Mustafa. Zyrtarët e LDK-s tashmë kanë paralajmëruar se pas emërimit të kryetarit të Kuvendit të Kosovës nga radhët e vetëvendosjes, të gjitha marrëveshjet paraprake do të dështojnë. Ata kanë paralajmëruar mundësinë për marrëveshje të re lidhur me përgjegjësitë, si dhe për programin qeverisës, por edhe mundësinë që LDK të kalojë në opozitë. Në përpjekje për të zgjidhur situatën ka përveshur mëngët edhe ambasadori amerikan në Kosovë, Filip Kosnet. Ai zbarkoi në selinë e Lidhjes Demokratike të Kosovës ku u takua me Mustafën dhe drejtues të tjerë, por nuk pati deklarata konkrete pas këtij takimi. Në Slupçan të komunës Likov në Maqedoninë e Veriut është zhvilluar ceremonia për dhënien e çmimit Mirënjohja e qytetit për gazetarin e Top Channel Marin Mema. Ai është vlerësuar për angazhimin patriotik nëpërmjet ciklit emisioneve Gjurmë Shqiptare. Gazetari i Top Channel dhe realizuesi i ciklit të dokumentarëve Gjurmë Shqiptare Marin Mema është vlerësuar me çmimin e mirënjohjes nga komuna e Likovës në Maqedoninë e Veriut. Në ceremoninë e organizuar në sallën e sportit në fshatin Slupçan, që njihet si një ndër vatrat ku lindi dhe urrit ushtria çlirimtare kombëtare, në vitin 2001, morën pjesë veç strukturave vendore dhe qytetarë të shumtë. Është koha më shumë se kurrë të kuptojmë se bashkë jemi më të fortë, të mbështesim njëri tjetrin, të lëmë problemet mes nesh, të lëmë përçarjet mes nesh, të lëmë debatet mes nesh, sepse bashkë vërtet mund të jemi më të fortë. Bashkë mund të jemi më të fortë për shqiptarinë. Të nderuar të pranishëm, më lejoni që në emër të banorëve të komunës së Likovës të përgëzoj për këtë takim vëllazëror. Ky takim është një virtyt që na shërben të gjithëve pavarësisht moshave në komunën tonë, që të unifikohemi sa më shumë dhe të punojmë për popullin tonë, duke mos i harruar ata që dhanë më të shtrejtën në jetën. Gazetari Marin Mema është takuar gjatë paradites me disa ndër familjet e dëshmorëve të kësaj zone, duke vizituar dhe vend prehjet e tyre. Fillimisht vizita ka nisur në vend prehjen dhe memorialin e generalit Fadil Nimani,
apo komandant Tigrit, siç është njohur përgjatë luftës së Kosovës dhe asaj të Maqedonisë. Ai prehet krah ushtarakut Zaim Zeqiri në fshatin Vaksinc. Vizita ka vijuar pranë memorialit të komandantit Ismet Jashari, ku është përkujtuar dhe nderuar kujtimi i tij. Më pas organizimet kanë vijuar në Slupçan, në Muzeun e Dëshmorëve të Kombit, e po kështu në fshatin Hotel Nikushtak, Mateq dhe memorialin e heronjve në fshatin Haraçin të Kumanovës. Më herët gazetari Marin Mema është nderuar me çmimin e mirënjohjes për kontributin e tij në çështjen kombëtare dhe nga komuna e Gostivarit, një ndër më të mëdhat dhe më të rëndësishmet në Maqedoninë e Veriut. Çmimi është dorëzuar në ambientet e njësisë vendore nga kreu i saj Arben Taravari. Shtetet e Bashkuara kanë sulmuar dhe bombarduar disa pozicione dhe baza në Irak dhe Siri. Bëhet fjalë për bazat e një grupi paramilitar që mbështetet nga Irani. Shtetet e Bashkuara kanë thënë se kanë kryer sulme precise të mbrojtjes kundër 5 shënjestrave në Irak dhe Siri, që kontrollohen nga grupi paramilitar Kataib Hezbollah, që përkrahet nga shitëvet iranian. Pentagoni ka thënë se 3 nga objektivat e sulmit kanë qenë në Irak dhe 2 të tjerë në Siri. Ky grup konsiderohet terrorist nga Shtetet e Bashkuara. Sulmet nisën pas një sulmi me raketa në një bazë ushtarake në Kirkuk të premten, nga i cili humbi jetën një kontraktor amerikan dhe u plagosën pjesëtarë të tjerë të personelit. Ushtria irakiane dhe burimet e sigurisë thanë se 3 sulme ajrore amerikane kanë vrarë të paktën 18 luftëtar dhe kanë plagosur më shumë se 50 të tjerë, ka raportuar agjencia e lajmeve Reuters një ditë më parë. Sekretari amerikan i mbrojtjes Mark Esper tha po të njëjtën ditë se avionët ushtarak F-15 Strike Eagle janë aktivizuar për sulme që kanë pasur në objektiv komandën dhe zonat e kontrollit të Kataib Hezbollahut. Ai ka thënë se sulmet kanë qenë të suksesshme, por nuk ka përjashtuar mundësinë e sulmeve të tjera nëse do të ketë nevojë. Ndërkohë, sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo ka thënë se ka njoftuar Trumpin për sulmet amerikane. Ne nuk do të lejojmë që Republika Islamike e Iranit të kryejë veprime që rrezikojnë burrat dhe gratë amerikane, ka thënë Pompeo para gazetarëve në Mar-a-Lago, pronën e presidentit amerikan Donald Trump, në të cilën ai po kalon pushimet. 4 alpinistë dhe skiator janë vrarë nga orteqet e dëborës në Alpet italiane. 3 viktima ndodhen kur një ortek goditi një pistë skiimi në akullnajen Val Senales në Tirolin Jugor në kufi me Austrinë. Të paktën 4 persona kanë humbur jetën pasi 2 orteqe goditën Alpet italiane gjatë fundjavës. Të dielën një 28 vjeçar humbi jetën për shkak të një orteku në malet brenda Dolomite në një lartësi prej 2700 metrash. Ai ishte i shoqëruar dhe me 3 persona të tjerë, të gjithë ekspertë të alpinizmit jashtë pistave në zonën e Dolomiteve, kur edhe goditi orteku. Një skiator i dytë u përfshi në incident dhe u dërguar në spital në Trento për të kuruar. Më herët të shtunën, një grua dhe 2 fëmijë humbën jetën pasi një ortek goditi një pistë skiimi në akullnajen Val Senales në Tirolin Jugor, një provincë në Italinë Veriore afër kufirit austriak. Orteku ndodhi rreth mesditës së të shtunës. Edhe disa persona të tjerë janë lënduar pasi u përfshin në incident. Zyrtarët kanë nisur tani hetimet pasi nuk përjashtohet mundësia që orteqet të jenë shkaktuar nga skiatorë që kanë dalë jashtë pistave të paracaktuara. Rusia, një nga vendet më të ftohta në botë, këtë vit po provon një dimër të ngrohtë. Moska s'ka dëborë dhe për këtë arsye në rrugët e qytetit dhe në sheshin e Kuq po hidhet dëborë artificiale. Autoritetet në Moskë kanë hedhur borë artificiale në qendër të qytetit për festat e fundvitit pasi kryeqyteti rus ka regjistruar dhjetorin më të ngrohtë që nga viti 1886. Shpërndarja e borës me kamion po shkakton madje jo pak entuziazëm edhe në mediat sociale. Shumë kush nuk i kursen shekat. Ka nga ata që thonë se mund të blesh gjithçka me buxhetin e Moskës, madje edhe dimrin. Meteorologët rus kanë thënë se 2019 ka qenë viti më i nxehtë i regjistruar ndonjëherë. Dimri i butë në Rusi shihet si një provë gjallë ngrohjes globale, në kuadër të së cilës po shkrinë edhe akujt në rajonet polare. Një shtresë bore artificiale tani mbulon sheshin kryesor të Moskës, Tverskaja, ndërkohë që gjatë fundjavës bore reme është hedhur dhe në sheshin e Kuq dhe disa vende të tjera në qendër të qytetit që zakonisht mbyllen për trafikun gjatë festave. Një zyrtar i qytetit tha se bora artificiale në Tverskaja ishte një sasi e vogël që kishte si qëllim të krijonte një kodrin për snowboard. Gjatë festimeve të vitit të ri, bora vinte nga thërmimi i akullit në disa pista skiimi në Moskë. Dhe të pasionuarit pas snowboardit mund të ergëtohen thuajse si normalisht tani. Më 18 dhjetor, temperatura në Moskë arriti në 5.6 gradë Celsius, duke thyer një rekord që ishte vendosur në 1886. Sidoqoftë pas vitit të ri, situata pritet të ndryshojë me zbritjen e mërkurit në termometër dhe rreshje të konsiderueshme bore.
Festa e ndërrimit të viteve këtë vit në Australi do të ketë më pak fishek zjarre. Në Canberra u anullua hedhja e tyre për shkak të situatës së zjarreve. Spektakli i fishek zjarreve në momentin e ndërrimit të viteve në kryeqytetin australian Canberra është anuluar, ndërsa situata me zjarret është përkeqësuar në mesin e të nxehtit të verës dhe tani po bëhet presion edhe për anullimin e festimeve ikonike në Sydney. Temperaturat të martën do të arrijnë 38 gradë Celsius në kryeqytetin Canberra dhe 33 gradë Celsius në Sydney. Tunizi ka mbuluar sajtet ikonike gjatë muajve të fundit dhe pritet që situata të jetë e njëjtë edhe të martën. Situata pritet madje të përkeqësohet akoma më tej. Zjarret i kanë marrë jetën 9 personave dhe kanë shkrumbuar më shumë se 1000 shtëpi gjatë muajit kaluar, me New South Walesin shtetin me popullat më të madhe, që po mban peshën më të rëndë. Ka patur 97 vatra zjarri në New South Wales të hënën, me 43 prej tyre që ende nuk janë vënë në kontroll. Zjarret janë ndaluar tërësisht në 10 shtete përfshirë Sydney. Këshilli i qytetit të Sydneyt miratoi spektaklin e fishek zjarreve në momentet e ndrimit të viteve, edhe pse autoritetet paralajmëruan se ai duhej anuluar për shkak të situatës me zjarret. Digitalb ka sjell një ofertë për të gjithë klientët e tij besnik, por edhe klientët e rinj. Digital për festat e fundvitit ka vendosur që të surprizoj abonentët aktual, por edhe ata të rinj, paketa familjare dhe premium, pranë pikave të shitjes në Digital, sot janë më lirë se në çdo ditë tjetër. Atmosferës festive të fundvitit nuk i ka munguar as shtëpia më e madhe e festave dhe ofertave, që është shtëpia Digital. Kompania Digital tashmë prej disa ditësh ka hedhur në treg ofertën festive me uljet maksimale deri në 100.000 lekë. Uljet maksimale, siç tham, i përfiton në paketën familjare dhe në paketën premium. Në paketën familjare duhet themi që abonimet 12 mujore kanë përfituar çmimin prej 9.900 lekësh, por jo vetëm kaq. Në paketën familjare abonentët mund të përfitojnë për herë të parë 8 super ndeshje në muaj nga kampionatet elitare të futbollit evropian. Surprizat nuk përfundojnë me kaq. Por duhet të theksojmë se qershia mbitor në paketën familjare është ekskluziviteti i kompanisë Digital, që është kampionati evropian i futbollit, Euro 2020, i cili mund të ndiqet nëpërmjet paketave familjare 12 mujore të Digitalbit. Por duhet të themi që në qendër të vëmendjes tonë kanë qenë abonentët e paketave premium dhe sidomos të paketave premium 12 muaj, të cilët klientët e rinj të këtyre paketave mund të përfitojnë falas dekoderin Flybox me një abonim premium 12 muaj. Nëpërmjet dekoderit Flybox, ato përveç se një programacioni të larmiqëm të Digitalbit, mund të përfitojnë falas edhe katalogun Popcorn, që është një videotekë e dytë me 2000 tituj, eventesh, serialesh, prodhime shqiptare e filmash të ndryshëm. Ata që duan t'i bashkohen familjes së madhe Digital nga këto oferta mund të përfitojnë deri në mbrëmjen e 31 dhjetorit. Kujdes, numërimi mbrapsht ka filluar. Ishte edicioni orës 15 në Top Channel. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë mirupafshim.